الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمدك ونشكرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله نفعل من دلائم ذبتم غير فالد ديب كرقين Të ndreshëm vëzër, du të sqarojmë, du të spjegojmë një hadith që është pak i gjatë, mendoj që mbrenda 20 minutave ose 23 minutave du të dalim qosh dhe në fund, insha Allah. Transmeton Imam Bukhari nga Semure Ibn Gjundub radiallahu anhu i cili thot prej gjërave të shpeshta që i bënte Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam që u thonte shokave të vet a ka par dikush prej jush dhe një ëndër edhe shumë prej sahabeve i arrëfenin andrat dhe historit Muhamedi sallallahu aleyhi sallam mirë po transmituesi Semure Ibn Gjundub radiallahu anhu thot atë dit pejgamberi sallallahu aleyhi sallam tha unë sot do të atregoj një andër që e kam pa mbra fa natën e kaluar duke qenë gjum thot më erdhen dy njerës ose dy vet dhe më than nisu më than ec nisu tha unë u nisa dhe duke ec ma ata dere sa arritëm të një njeri ishte i shtrir dhe një tjetër du më thonë ata kanë qenë dy njerës njëri i shtrir e këj tjetër i tha ishtë me një gur të math u habita thot Muhammed e Islam u habita kur ki që e kishtë atë gurin e math e lëshon të thamë bi kokën ati tjetërit dhe ja qanë të kokën du më thonë ki që i ka pos gurin prej lartë i ka lishu gurin edhe aty tjetër i ka ron kokë dhe ja ka qa kokën mirë po guri tha rëkulli se i shkon të derit dikun tha ki shkon të e mërë të gurin edhe prap një soja bëndë e deri sa i shkon të e mërë të gurin dhe kthehështe këti tha koka ju kthen të në vendin e vetë ashtu si ka qenë më herët tha prapja qanë të kokën kështu në një herë, dy herë, tre herë thot Muhammed e Aristamon u habita edhe i pyeta këta dy njerës edhe i thash a ka mundësi të më tregoni qka është që është kjo pun ata than jo, vazhdo vazhdo ecim, vazhdim rrugën tha Muhammed e Aristamon vazhduam rrugën derisa arritëm të një njeri i mbështetur e një tjetër që ndronë të pranë ti më një kanç ta themi një thik ose kanç e hekurt edhe thaja kapte në fullën nga njëra anë ja çante derin vesh pastaj
dilte nga ana tjetër, edhe anën tjetër ja çante deri në vesh. Dhe tha se ja çante anën e djathtë, kjo e majta ju i shërohishte. Kur ja çante anën e majtë, kjo ana e djathtë i shërohishte. Kështu me radhë. Tha Muhamedi alayhis salam, i pyet ata dy, ju thash, a ka mundësi të më të tregoni çka është kjo, çka është duke ndodhur? Tha ata dy më thanë, vazhdo. Vazhdoj me ecim. Të ndërshë vëzër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vazhduam deri sa arritëm deri te diçka që i përngjante si fura. E dini fura që pjek buk? Mirë po tha, kura afruam afër, dëgjoheshin zëra. Dëgjojnë, tash tha, duku afru, dukin dëgju zërat. Ushtonte nga zëri i grave dhe burave. Ata tha, i pas të zhveshur, edhe prej posta ju vinte një flakë e madhe. Digjeshin. Edhe kur i arrinte flaka, ato gratë dhe ata burat, ata atëhere e ndiheshin në zërtësi dhe ushtoshin. Tha Muhamedi alayhis salam, i pyet ata dy se a ka mundësi më të regu çka është duke ndodhur? Ata tha, më thanë, vazhdo. E vazhduam rrugën duke ecë. Tha, arritëm të një lumë. Transmetuesi tha, më duket se tha Muhamedi alayhis salam, lumi tha ishte ngjyr kuq, si ngjyr gjaku. Lumi për shembull, ne tash të gjithë e dim lumi çfarë ngjyre mundet me pas, para mendoj me pa të kuq. Me siguri themi ka diçka, ose duke ndodhur diçka. Tha Muhamedi sa muhabita, kur e shof në anë të ati lumit, e shof një notues, një njeri noton. Ki thot notuesi, prej nga kjo anë e lumit, del nga anë e tjetër, a atje në anën tjetër, tha, është një njeri tjetër, i ullur, edhe shumë gur, në gjathën të majtë. Tha ki notuesi noton deri te ai, ndalët tha ai, i merë gurët që i ka ofër dhe jam bush gojën me gurë. Ki notuesi kthehet tha, vjen nga kja ona, i nxjerë gurët, shkon prapë. Atje, ai prapë jam bush gojën me gurë. Kështu tha, kështu, ndodhte. Muhamedi sallam tha, ç'është kjo? Ata dy thanë, ecë. Vazhdo. Tha vazhduam deri sa arritëm deri dikun, edhe pash një njeri të shëmtuar. Njeri i shëmtuar, tha i frikshëm, në fytyrë tha frikë me pa. Tha e ndeste një zjarë. A njeriu që e pash i shëmtuar, tha e ndeste një zjarë dhe a i edhe ndes të zjarin dhe tha rotullisej rrëth zjarit. Unë e tha, Muhamedi sallam i pyta, kush është kjo? Ata më thanë, vazhdo. Do më thanë, vazhdo ec. Tha, unë e vazhdova ma ta dy. Duke ec. Deri sa arritëm të një kopsht. Tha, ashtu kopsht i bukur, s'kam pa. Lene se i bukur, po i fritëshëm. Ata fritët shumë, shemëll molla, ama shumë molla. Dardha, shumë dardha. Fritët e lojlojshme. Mirë po tha, kishte dhe nga të gjitha lojet e luleve, që në këtë botë, për shemëll, disa loje nuk bëhën këto. Du të më shku në halantë, mi pletë. Ka disa loje që edhe në halantë, zë bëhën të kujti, du të më shku. A, ta shmështinë. Në Argentinë, për shembull.
Ama tha në atë vend, krejt llojet e lulëm. Mirë po ishë një njëri, i tha në atë kopsht, i gjatë shumë. Një njëri shumë i gjatë. Edhe nuk i ashia kokën, aq i gjatë, nga gjatësia që e kishte. Mirë po për rreth këti njëri, u tha kishtë fëmijë të vegjër shumë. Gje me vajza. Ashtu të bimi, thëtë bukur, me fëmijë bukur, asë një herë s'kam pa. Muhammed e Azam më tha, ç'është kjo? Ata thamë, më thanë, vazhdo. Tha, unë e vazhdova, ma ata dy e ecim, deri sa arritëm të një kopsht tjetër, ende më të madhë. Kopsht, tha, më të madhë, nuk kam pa. Më thanë, hinë aty. Tha Muhammed e Islam, hira unë aty. Tha, kur hina mbrende, po e shof një qytet të bukur, i ndërtuar, aqë bukur, tha që asë njëherë s'kam pa. Me tulla të arta dhe të argjenta. Ju afruam derës e qytetit dhe kërkuam leje për hirje, ata tha, të dera rojtarët në dhanë leje. Tha, hinim brenda. Mirë po, kër hinim brenda, në qytet, tha i shofim njërës, shumë njërës, mirë po, gjisma e njëriut, gjisma e trupit, ona e djath shembul e bukur, ona e majt e shëmtuar. Tha, ona e bukur, aq bukurit, ma dhe s'kam pa, mirë po, dhe këtë shëmtuar, anë tha, aq, diçka krijes shëmtuar, tha, s'kam pa. Këta dy, tha, Muhammed Islam, që ishin me mua, u than atyre, shkoni dhe hini të lumi, do më thonë, njerëzve, që ishin të bukur dhe të shëmtuar, tha, hinin lumi. Tha, ata shkoshin, hinshin lumi. A uji i lumit sa ishtë plëtsisht i barth, krejt barth. E tha hinshin lum, kur dilshin nga lumi, ajo e shëmtuar a tha, ju e largon të krejt. Atë që i kishin shëmtuar, i humte. Muhammed e Islam tha, ata di që ishin me mu, më than mua, kjo është gjeneti. Kjo është gjeneti, Adën. Gjennetul Adën. Dhe ajo atje e shefat shtëpi. Muhammed Islam tha po, po e shof. Tha ajo në shtëpia jote. Mirë po duke ecë, tha po e shof një palat aqe bukur. I përngjante, tha, ngjyra si me qenë si rrejt e bardha. Më than edhe kjo në shtëpia jote. Unë e tha, me gëzim, ju thash, a ka me mundësi të hinj pak? Ato më than, jo. Do të hinjsh, ama kur të vjen koha, jo tash. E pastaj, tha unë e këtyre dyve që po ecen me mua, po ja bëj një pyetje dhe po ju them, prej mbram, do me than, janë duke më ndohë disa çudira, që asë një herë si kam pa, ata dim, tha që ishin me mu, më thanë, rirahat, se tash kina me të regu krejt, prej në fillim, deri në fund, që ka kandovë. Tash, hadithi e këthen, prej në fillim. Thote, e mban ment, në fillim, kur nisëm me ecë, atë njeri unë që ishtë ullër i këtë tjetëri, atë qanë të kokën me gurë, tha, dikush është ai që rrinë të shtrire dhe vetëm ja qa ishin kokën edhe ati koka ju kthehishtë në formën e më parshme, ki prap ja qante. Tha, njerëzit, e dikush janë këta, njerëzit që edhe kanë kuranin me veti, ama gjithë shka që kanë kuran e refuzojnë.
edhe tha flenë kohën e namazit fars. Kjo vlen edhe për muslimant, që edhe me Kur'an edhe pa Kur'an, edhe pak musliman edhe pak jo musliman, edhe pak i mirë edhe pak i keq, edhe vlen për ata që kur thirë zani në gjumë, ja. Bile, ndoshta i del gjumi pak, edhe nga mërzia, e mbulon kokën me jastëk edhe me atë jargonin dhe qevën që e ka. Kjo është për këtë lloj të njerëzve. Tha e mban mend ata di bura që ishin në fur bura dhe gra. Ato tha janë njerëzit bura që mirën me imoralitet. Edhe kur s'kan pun, folin për një muslimanat, ki kështu edhe ki ashtu, edhe për gratë që miren me imoralitet, edhe bëjnë gibet në aspektin moral. E tha i njeriu që e pa e duke notuar, dhe që janë bushin gojen me gur, tha është a i cili e han kamatën. E thash, dy lloj të njerëzve kemi që e hon kamatën. Ata që e bëjnë për qef me fitu, dhe ata që e bëjnë për zor. Une nuk është tema sot të arsjetoj atë që ka zor dhe atë që ka qef. Mirë po, ata që miren me kamatë, japin dhe marin për qef me bo pare, e me ishtë njerëzit bela, ata i përmend këtë hadith. Thot, jam bush gojen, a i shkon i nxjerë gurët, prap shkon të e. Bush ma gojen me gurët. E njeri o i shëmtuar, që e pom në atë vend, në atë qytet, edhe endeste zjarin, dhe usilte rëdh zjarit, ajo është Maliku, i cili është rojtari gjehennemit. Tha e pa, ti vetë e pa, Allahu ashtu e ka krijuar, pak të shëmtuar. Edhe aje ndej zjarin e gjehennemit dhe silët, edhe e ruan gjehennemit. E njeriu i gjatë që ishte në atë kopshtin e bukur, tha është Ibrahimi a.s. E fëmijët për rreth ti, tha janë të gjithë fëmijët në botë, që kanë vdekur, ama s'kanë hinë në moshën madhore, s'kanë hinë bilik, tha të gjithë ata do t'jenë gjennet me Ibrahimin a.s. E pyetën me njerë ati, duke e skjaru këtë hadith, këtë ndodhi, Muhammed Islam, me njerë dhe sahabi, i tha, ja Rasul Allah, e fëmijët e mushrikve, tha dhe ata do t'jenë në gjennet, insha Allah. Kjo hadith, tha që e argumenton, se fëmijët që nuk janë në moshën madhore, ato janë të pastër dhe janë musliman, edhe nuk kanë, edhe pse ka disa argumente që thonë ata do të mirën ka pak në pyetje për diçka thjeshta, mirë po ka djetarë që thonë ata janë direkt do të hinë në gjennet, inshallah. Ndërsa njerëzit që i pamë atë gjysëm të bukur dhe gjysëm të shëmtuar, tha janë ata njerëzit që kanë bërë edhe veprat mira edhe veprat liga. Edhe Allahu Gjeleshanu a falë. Edhe nëse pëndohim e ne, Allahu na falë. Se Allahu është shumë i mëshirëshëm. Edhe shumë leto për Zotin me ta falë. Si pas transmitimit, hinë lumë, kur del nga lumi, ajo e shëmtura i hiqët, i largohet. Të ndreshëm dhe zëmë,
Ky hadith mos pak i gjatë, zonën për ta mbajt mend, edhe unë e kam shkruajt këtu. Sepse kur të lasim histori me gabu një histori nuk është shumë problem, ama historin ose fjalët e Muhamedit s'na me gabu është problem. Do më thonë tash, ose flasim atë që ka thonë Muhamedi s'na, ose i flasim fjalët e tana. Nëse i themi fjalët e tana, i tregojmë zemotit se janë fjalët e mia. Unë tash jam të i mendu, jam të u boj menshëm, a kuptam. Ose ka thonë Muhamedi alislam e dhe thume për pikshmeria që ka thonë Muhamedi alislam. Mirë, kja di thash shumë qështje në mësak. Muhamedi alislam në përmet andrës e andrët i ka pas të vërteta. Edhe ne jo se cëllën herë kur qovim ndo një andrë të keqe, kemi dëshirë ka pak dikush me na komentu. Mua shumë herë më thrasin ose kur më takojnë gjemati janë, më pyesin dhe njerë për në disa, do një andër, në i thamë, vëllaj nuk e di. Ama hiç absolutisht lidhje s'kam me këtë punë. Hiç nuk di. Po i thamë si dush me bon qef, me ta mështjelë, pa kun ta mështjeli. Me disi ato, magjistarët të sirbada, s'kan të, bile vëq në atë, filxanin e kafës, granizmet ka zdo, thua ti se një qënë hane, një zbrite poste, ki mu së mora, pa sa së murës ki mu shëru, kjo vija, kështu, kjo vija, ta e filozofia. E tash, tja do, tash, sinqerisht për me, sinqerisht unë e lidhje s'ka më këtë. Hiqë, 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 andrën në temë s'di të komentoj. Nëse më ka ndodhë një andrë e mirë, thamë, Allah, baneve, isha Allah, hajrë. Ose e këm pa një andër të keqe, thamë Allah ruaj, mua e familën time, gjematin time, shokët e mje. Edhe jo të ndërshëm vëzër, mos kërkoni koment për andrat. Sepse andrat janë dy lloje. Andrat që ndodhin natën, deri në zonën e sabahit, janë andra serioze, edhe andrat që ndodhin më si të lindë dielli. A, ma i nati e kam kërë thotë dikush, e, 11 ora, mas drejke një andrë, kërë fa. Po me pas mund s'ju në 200 të qëjë, po s'munda. Mas drejke, e, para drejke në gjumë alatë, edhe dhëtë kam pa andrë. Në ora 10, djallit 20 vjetë, 30 vjetë, në ora 10, 11 ditës në gjumë. Edhe ka banë, thotë, kërë pa një andrë. Kërë i ki pa andrë? Natën, 3 natës, a jobe, mas i ki, mas akshamit. Mas akshamit ki fletë. Mos akshomi në gjup. Po jo andra me pa, po bila të andra du të mi pa, shumë keq. Por si do qoftë, andrat, mas, pasi që të lindë djeli, janë shejtanit. Nuk ka asë gjanë serioze, mëse minë shumë seriozisht, ama andrat që ndodhin dhe në masë sabajit, ka disa andrat që i bajegi djersojnë, apo? Bajegi t'japin, ka andrat mira. Ama ka disa andra, për shembol mu shpesh mdoth. Pasha Allah, në elhamdulillah, aja andra, thonë as një sekund, as di sekunda, nuk zdi nuk zdiat 2-3 sekunda, ma ti, me bo me moj mend, kur t'ja nisish me tregu, pësa hat fol, a 3 sekunda. Andra e keqe, me bo me zdiat, shembol një 10 minuta. E, sa njeri, ma, ki shku, shish, hiq në vedije, se di qka të ba. Mirë për Allah dhe veshanu hu, edhe në përmet andrave, ndo njëherë, donë me në të regu se ku jemi ne. Të ndërshëm vëzër, nëse shif një andrat mira, të regoja ati që e ke dost dhe të do të mirën, jo ati që anë gjelos. Por shembol, nëse e ke po një andrë që 1 milion euro e kemi fitu, mos të rego ati që nuk dost, me pas mundësi, ti merë, para se me t'hin gjep, e ban një lojtë, kini milion euro, une, jo, s'mundu. Ama andrat e liga dhe andrat e këqia mos ja tregoni askujt, veç për vetin bërë. Se nuk o mirë, për shembol, e ki pa një andrë të zamë, të kevdekë. Edhe ne e sërë fmive, e, alhamdulillah, be shpëtova se bramë, kisha vdekë. Ma o si i mërzit, a në shështon, a i mërzit. Andrat e liga,
i rref na ndëra, ki pas një problema, ku e di unë qërë problemi ki pas, lene, mbaje për vetjet. A dhe një ndër të mirë, por shemë dhe i së murë. Edhe ki pa ndër që do të sërohës. Valla të regoja ketëve se që ato që du një bon kifi. A shështu? A ma ndër në keqe, mos ja të regoja asë kujtë, por mbaje vetëm për vetë. Isha Allah, dhe isha në nauzon, në mund mund shme të bëjmë veprat mira, e për në qëfë se kemi dhe një gabim, ka regula në fejnë tonë dhe në shëriatin tonë, që Allahu i falë ata gabime, por një kusht duhet mu pëndu të Zotë, me thonë o Zotë në falë, o vallahi, Allahu është një më shirë shumë, edhe një rahat se i falë gabime. Isha Allah në alëzën, edhe të gjithë së bashkë në gjenet në qënë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.